jam në kapasitet të zonës edhe së ndilke, edhe shkëngë të cilës e lita. Shkë kur s'ka shku për parë, se duke dhe në shkë. Edhe ka po tjesë gata ty, që janë dhe këto, e kam duke, edhe me që ka po për këtu, dhe këto. Dhe tash më dashuru këtë burën ta, të shku, të shku, të shku. Po këtë tash ka bënë mas një 6-7 që e ka po, të shku, e kur se ka po, ka hyrë një palu këto për shisha të sene. Kore ka po, kore ka fly kryte, tronë, e ti ka zonë gruzve. A ke po qukin që tua? Mërë gruja vete,